Jemi rikthyer sërish në studion e Breaking. Kam kënaqësi të kem të ftuar ditën e sotme, ashtu sikur sa anoncova dhe në nisje, zotin Vangel Dule, kryetari i PBDN-s. Faleminderit, kënaqësi të kem në studio. Përshëndetje. Pak ditë më parë, dy ditë më parë, keni qenë në një konferencë me zotin Sali Berisha, kryetarin e Partisë Demokratike, me të cilin keni zyrtarizuar edhe bashkëpunimin për zgjedhjet e 14 majit. A ishte ky një hezitim për të mbërritur deri në këtë ditë finale? Nuk ishte një hezitim, për arsyen e vetme se ne jemi në një bashkëpunim sistematik në të gjitha nivelet me Partinë Demokratike dhe forcat e tjera opozitare prej 8 vitesh, ku kemi pasur natyrisht arritjet, po kemi pasur edhe mos arritjet tona. Edhe nga këndvështrimi i zgjedhjeve të 14 majit, ishte një marrëveshje e dakordosur më përpara, por momenti i zyrtarizimit u gjikua që të ishte në këtë moment kohor, edhe për arsyen se ne përfunduam procesin e përzgjedhjes së kandidaturave. Por edhe ishte momenti i duhur që kjo të mirte edhe formën zyrtare si që mori për para dy ditësh. Çfarë prisni nga ky bashkëpunim me Partinë Demokratike, e cila deri më tani nuk është prerur ende gjykata sa i takon çështjes së vulës? Në radhë të parë, një nga sfidat themelore të procesit të 14 majit është ndershmëria e procesit, garantimi i një procesi të barabart, të lirë, demokratik dhe me një produkt të gjithë pranuar. Është elementarja, ABC-ja e demokracisë që fatkeqësisht në vendin ton mungon. Mungon dhe nuk është vetëm në proceset zgjedhore të viteve të fundit, qofshin ato politike apo administrative, por rallë mund t'i vë dikush një proces i zgjedhor që nuk ka qenë i tjetërsuar. Herë më shumë dhe herë më pak. Përjedhoj për një parti, si Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, është domosdoshmëri bashkëpunimi që imponohet edhe nga kodi zgjedhor, por edhe nga nevoja praktike e garantimit të procesit. Partitë e vogla janë të përjashtuara nga administrimi, si në asnjë vend tjetër të juridiksionit të Këshillit të Evropës, të OSBE-s apo vend kandidati i Bashkimit Evropian, procesi zgjedhor në vendin ton administrohet nga përfaqësues partia. Dhe këta përfaqësues janë vetëm nga partit e mëdha plus nga një parti e vogël për çdo krah. Rjedhimisht e kuptoni se sa e vështirë është për partitë pa përfaqësuara në procesin e votimit dhe në atë të numërimit. Kështu që krahas këti elementit të parë dhe jetësor për procesin që është ndershmëria, është e domosdoshme që për te rezultatit praktik në bashkit të caktuara, që duhet të jemi të sinqertë të garantojmë fitore, duhet dhe edhe një mesazh pak më i gjerë, po shumë i rëndësishëm. Të jepet popullit shpresa se situata e sotme nuk është ajo mbi zotëruse në vlerësimin e qytetarëve. Situata është te jetë problematike, kemi një qeveri me një majorancë e cila është artificiale, është fake dhe përjedhoj, ne jemi ata që do t'i hapim. Një majorancë fake që është në vitin e saj të 10. Është, juve nuk duhet të surprizoheni, sepse majoranca të tilla, autarki, mund të zgjasin edhe më tepër. Në qoftë se ne do të rrim duar kryq, në qoftë se qytetarët do të pranojnë si normalitet anormalitetin bizotërus në vendin tonë, atëherë një autarki e tillë nuk do të ketë asnjë problem që ta zgjasë jetën e vet në pafundësi. Por puna është dhe sfida është se si do të reagojmë që t'ia shkurtojmë jetën kësaj autokracie. Si do të reagoni? Zoti Dule, tashmë që jeni zyrtarisht pjesë e koalicionit opozitar, si do të reagoni përballë kësaj majorance, e cila sot ka gjitha pushtetet në tyre? Zyrtarisht kemi qenë në koalicion gjatë gjithë. U zyrtarizua dy ditë. Për kjo kishte të bënte me zgjedhjet e 14 majit. Pra, në radhë të parë, kandidaturat më të përshtatshme për komunitetet lokale. Partia Demokratike nga ana e saj solli një risi, e cila tashmë është një sfidë për çdo parti tjetër që janë primaret. Është një nga praktikat më të avancuara, e cila është dominuese në jetën politike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ne kemi një proces tjetër si Parti Bashkimi për të Drejtat e Njeriut. Ne kemi një bashkëpunim strategjik me organizata që përfaqësojnë minoritete
të ndryshme në vend. Dhe aty ku ka një prani në numrat të konsiderushëm të minoriteteve, këto organizata përcaktojnë edhe kandidaturat në bazë të proceseve të tyre konsultative. Dhe Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut i adopton dhe i zyrtarizon ato me siglën e vetë. Pra, e para është kandidatura të përshtatshme për të dhënë zgjidhje problemeve. A janë këto kandidaturat e dalë nga primarit përshtatshme? Nuk mund të gjykoj kandidaturat e Partisë Demokratike. Ajo është një çështje. Ju i mbështesni, zoti Dulej? Ne i mbështesim në 58 bashki dhe në 3 bashki dhe për këtë unë do dëshiroj të shpreh për para teleshikuesve, për para ndjekësve të emisionit, se kemi bërë përpjekjen maksimale që për çdo komunitet të gjejmë njeriun e duhur. Dhe shpresojmë se edhe me mbështetjen në këto kandidatura, nuk do të jenë thjesht dhe vetëm kandidat, por krerët e nesën të tre bashkive në fjalë. Krahas kandidaturave, duhet dhe po punojmë intensivisht që të drejtohemi komuniteteve jo në mënyrë të përgjithshme dhe të papërcaktuar, por me një program që cek dhe u jep zgjidhje të gjitha problematikave dhe halleve lokale. Është tjetër gjë situata në Himar, tjetër në Dropë, tjetër në Finiqi. Kanë gjashmëri, kanë dhe dallime. Dhe suksesi është pikërisht ky, që t'u japësh çdo specifike hapësirën e duhur në programin e drejtimit të bashkisë për mandatin e ardhshëm. Dhe së treti, së bashku me Partinë Demokratike, së bashku me Partinë e Lirisë, me Lëvizjen për Zhvillim Kombëtar, me Partinë Demokristiane, me Partinë Republikane, me Partinë Agrare Ambientaliste dhe me gjithë faktorët e tjerë të opozitës së bashkuar, kemi detyrimin e madh politik dhe moral që të rikthejmë shpresë. Duhet që karakterit referendar që e ka objektivisht ballafaqimi i 14 majit të marrë një përgjigje të qartë se në këtë vend ka të ardhme, ka shpresë dhe ne jemi të gatshëm që t'i japim përmbajtje edhe formë kësaj të ardhme.